pastruam edhe punën nga rëndica që mund t'i kemi bërë neve vizatini. Përsjedhim ngjyrat që do përdorim tek arushi I parë. Do të bëjmë me veshjen bojqelli, lelanë tek veshja dhe me ngjyrat kafe. Pak më të erta, kurse arushin tjetër do të bëjmë me ngjyra më të qelta. Fillojmë me ngjyrimin. Ngjyrosim të gjithë hapsirën. Pastaj fillojmë me konturet dhe dhënien formë më mirë të arushit. Mos e nxirrni ngjyrimin jashtë vijës që t'ju dali bukur, si dhe trajtojni në një drejtim ngjyrën. Besoj, ju pëlqen kjo prallë e thjeshtë që neve e krijua me ilustrim. Ngjyrosim veshjet dhe më vonë fillojmë me ngjyrimet e tipareve të arushit. Gjithmonë në një drejtim. Pra, thjesht po bëjmë një ngjyrim pa tiparet e sakta, do të thonë imtësitë që ka arushi. Tani do të vazhdojmë të saktësojmë. Pra, e përfundua edhe konturet e të gjithë arushit të parë. Thamë që do punojmë me ngjyrat më të qelta. Atëherë do marrim kafen e lehtë dhe veshjet do t'i bëjmë me rozën dhe me të kuqkën. Vazhdojmë me punë.
Kem konturin e tyre dhe si gjithmonë ngjyrosim brenda konturit vizimit. Tham që do të ngjyrosni me ngjyrat më të çelta. Vazhdojmë me ngjyrimin e zogjve, me ngjyrat të çelta. Shikojmë që dhe arushin e kufizuam ose e ngjyrosëm më mirë edhe në tiparet. Vazhdojmë me ngjyrimin, do i kemi këto tre ngjyra. Përshtërë me zogun tjetër. Dhe me ngjyrat të çelta, që dhe juve t'ju pëlqej dhe më shumë puna që po bëjmë. Kemi edhe zogun bojtusha që të na dali me
bojtellet e lehta, si dhe ne, një ngjyrë gri. Vazhdojmë. Tani vazhdojmë të përgatitemi për ngjyrat e gjelbërimit. Këto janë tre ngjyrat që ne do të bëjmë: gjelbërimin dhe lulet. Vazhdojmë. Me shume gjethe të vogla, ne nxjerrim gjelbërimin ku shëtisin lozin arushin zojtë. Vazhdoj me lulet, shumë thjesht bëjni. Ja, me mësu thënë. Kope. Vazhdoj. Dhe pastaj, bëjmë edhe theket. Shikojmë që ne kemi lënë pa përfunduar dhe pjesën e kokës së zogut bashkë me shqepin dhe këmbët e tij. Sa të mbarojmë gjelbërimin, ne do t'i punojmë dhe pjesën do t'i ngjyrosim. E përfunduam edhe këtë ilustrim të prall të vogël dy arusha të cilët lozi këndojnë së bashku me zojtë në fushën e tyre dhe kemi përdorur shumë ngjyra të ngrohta të bukura që juve ju treqin. Me krah të lehtë, fëmijë të dashur, të vazhdoni këtë ilustrim. Besoj jeni të kënaqur.